Bonjour, le thème pour aujourd'hui c'est grammaire, le pronom on, les adverbes, domaine sciences de la communication. Përshëndetje, tema për sot është gramatik për emri on, les adverbes ndaj foljet, fusha shkencate të komunikimit. Le résultat d'apprentissage selon les compétences. Rezultatet e të nxënit sipas kompetencave. Utilise le pronom complément d'objet direct on. Përdor përemi kundinor të drejtë on. Pra, që zëvendëson kundinorin e drejtë. Forme un adverbe à partir d'un adjectif. Formon një ndajfolje duke u nisur nga një mbiemër. Résulte les exercices, zgjidh ushtrim. Mot-clé. Fjalët kyçe, adverbe, ndajfolje, adjektiv, mbiemër, konstruim, ndërton. Les pronoms complément d'objet direct, le pronom on. Për emrat kundinor dhe për emri on. Tu connais déjà les pronoms complément d'objet direct. Le, la, le, les. Exemple. Construisez la. Choisissez les. Elle vous protégera de la pluie. Ti i njeh tashmë për emrat kundinor të drejtë. Le apostrof dhe le. Për shembull, construisez la. Ndërtojeni atë, është në urdhërore dhe në rastin e urdhërores është i vetmi rast kur për emri kundinor la vendoset në fund dhe ndahet gjithmonë me një vizë në mes. Në rastet e tjera gjithmonë do të vendoset para foljes. C'est le seul cas à l'impératif. Le pronom complément d'objet direct est placé en fin de la phrase, après le verbe. Est placé après le verbe. Pra është i vetmi rast kur vendoset brapa foljes. La, votre cabane. Pra la ka zëvendësuar votre cabane, që është kasollën tuaj. Është një fjali e marrë nga mësimi i mëparshëm. Choisissez les fruits. Zgjidhini ato. Le a remplacé les fruits. Le ka zëvendësuar frutat. Që ne të kuptojmë këtë fjali duhet të kemi zgjidhur testin êtes-vous de vrai aventurier, tek mësimi êtes-vous de vrai aventurier, pra jeni një aventurier të vërtet, në fund ju kam dhënë zgjidhjet e testit. Autre pronom complément d'objet direct. Për emrat të tjerë kundinor të drejtë, pra që zëvendësojnë kundinorin e drejtë, për mos ta përsëritur atë në fjali. M apostrof. Si le verbe commence par une voyelle ou un H muet, në që se folja fillon me zanore, gjithmonë pra dhe me të pasëshme, do të vendosim apostrof. Nga më bëhet më me apostrof. Të apostrof, c'est la même chose, e njëjta gjë, nous et vous. Les autres, on les connaît déjà, pra nous dhe vous, të tjerë i njohim le, la, le, i kemi bërë le apostrof. Elle vous protégera de la pluie. Ajo do t'ju mbrojë nga shiu. Kë do të mbrojë ju. Elle me protégera de la pluie. Ajo do të më mbrojë nga shiu. Marrim rast më. Kë, moi, pra. Relève dans le texte les phrases avec le pronom complément d'objet direct on. Nxirr nga teksti fjalit me përemrat kundinor on. Me përemrin kundinor on, në fal. Exercice, exemple. Vous devrez en faire un rapidement. Ju duhet të bëni një të tillë, on, pra një të tillë, rapidement, on, një, shpejt, ose me shpejtësi, rapidement. Rapidement, c'est un adverbe. Rapidement, pra është një ndajfolje. Quel mot remplace le pronom on dans chaque phrase? Çfarë fjalësh zëvendëson për emri on në çdo fjali? Par quoi sont introduits ces mots? Pra me çfarë janë përdorur këto fjalë? Par exemple, avec un article indéfini, pra fjala që i bie të jetë kundinori i drejtë. Me çfarë është përdorur? Me një nyje të pasquar, un, une, de, une expression de quantité, një shprehje sasie, un litre, një litër, beaucoup, shumë. Kemi marrë dhe p, pak, assez mjaftueshëm. Vous devrez faire un rapidement. Vous devrez faire un rapidement. Ju duhet të bëni një on faire, un rapidement. Ju duhet të bëni një të tillë me shpejt. Me shpejtësi, pra ose shpejt. Ja kemi fjalin vous devrez en faire un rapidement, të parën, pra tek ushtrimi. On kemi vënë baras en f égal atë f, pra on ka zëvendësuar një zjarr. La réponse est en f. Në qëse kemi zgjidhur testin, përgjigjja është en f, një zjarr. Article indéfini. Les mots sont dans ce cas le complément d'objet direct est introduit par un article indéfini. Në këtë rast kundinori i drejtë, pra në fjali shoqërohet me një nyje të pa shquar ën.
L'article défini devra être utilisé dans la phrase, même quand on remplace un fa, le complément d'objet direct, avec le pronom complément d'objet direct on. Nyja on do të qëndrojë në fjali edhe kur të kemi zëvendësuar kundinorin e drejtë me on, me përemrin përkatës, pra cili është on. Kur kundinori i drejtë fillon me një nyje të pashkruar, an, yn, de, me një ekspresion de quantité shprehje të sasisë, un litre, beaucoup, peu, assez, avec un nombre ou un numéro, me një numër, 1, 2, 3, 4, 5, avec 2 de la, de la apostrophe, on le remplace toujours par on. Ne do ta zëvendësojmë gjithmonë me on. Pra ky është ndryshimi. Ne do të zëvendësojmë me l, la, le apostrof vetëm në rastin kur përemri kundinori i drejtë, pra kundinori i drejtë do të fillojë me l, la, l apostrof dhe le. Vetëm në këtë rast do ta zëvendësojmë me përemrat l, la, l apostrof dhe le. À la forme affirmative et interrogative, on répète un, une et l'expression de quantité. Në formën pohore dhe pyetëse, ne përsërisim un, une, një, pra që janë nyjet e pashquara në këtë rast, maskullores dhe femërores, et l'expression de quantité dhe shprehjen e sasisë. Vous devrez faire un feu, ju duhet të bëni një zjarr, vous devrez en faire un, ju duhet të bëni një të tillë. Pra un feu e ka zëvendësuar me un. On dhe e ka lënë në fund nyjen e pashquar siç u thash më lart. Vous devrez boire un litre d'eau. Ju duhet të pini 1 litër ujë. Vous devrez en boire un litre, pra shprehjen e sasisë, 1 litër e ka lënë në fund. Ka zëvendësuar ujin. Ju duhet të pini 1 litër të tillë. Pra on është ujë, 1 litër ujë. Formation des adverbes en mot. Formimi ndaj foleve me ment. Relève dans le texte un adverbe en mot et retrouve l'adjectif correspondant. Gjë në tekst një ndajfolje që mbaron me ment dhe gjë mbiemrin që korrespondon. Exemple, malheureusement. Për shembull, fatkeqësisht, malheureux, fatkeq, malheureuse, fatkeqe. Pra, kemi në maskullin dhe femërore. Sur quelle forme se construit l'adverbe? Nga cila formë ndërtohet ndajfolja? Pra, do të shikojmë formën malheureux, malheureuse, do të shikojmë të dy mbiemrat, këta janë mbiemra. Pra, do të gjejmë mbiemrin që i korrespondon. Malheureusement, c'est l'adverbe. Malheureusement është ndajfolja. Në cilën formë ndërtohet ndajfolja? Pra, në cilën forme maskullore, malheureux, apo femërore, malheureuse. Pour former un adverbe en mot, on prend un adjectif au féminin et on ajoute mot. Për të formuar një ndajfolje me ment, ne marrim një mbiemër në femëror dhe shtojmë ment. Quelques adverbes irréguliers, disa ndajfolje të parregullta. Pra ka disa ndajfolje që nuk e respektojnë pra këtë rregull, pra që do të thotë nga femërorja i shtojmë një ment mbrapa. Pra këto ndajfolje janë ndryshe. Vrai, maskullore, vrai, femërore, lexohen njësoj, po kuptohen nga ajo në fund që është femërore. I vërtet e vërtet. Vraiment, on n'a pas le e du féminin. Ne nuk kemi pra e në femërores tek ndajfolja. Vraiment, vërtet. Évident. Évident është i dukshëm, i qartë, evident. Évidente. Femërore. Atëherë kur ndajfolja mbaron me e në të, mbiemri mbaron me e në të, ndajfoljes do t'i shtojmë e më end. Ndërsa kur kemi kuro, mbaron me a në të, do t'i shtojmë a më end. Gjithmonë kuro, kuramo, évident, évidemment. Exercice on page 79, exercice në ushtrimin në faqen 79. Exercice. Complète la chanson avec les adverbes correspondant aux adjectifs suivants. Plotëso këngën me ndajfoljet që korrespondojnë mbiemrave të mëposhtëm. Pra, chanson, këngën e kemi tek faqja 76. Mund do ta shikoni tek libri. Dangereux, dangereusement. I rrezikshëm. Me rrezik, pra. Heroik. Du është i ëmbël ose i butë. Ju do ta ktheni në femërore e ëmbël e butë. Dhe pastaj do t'i shtoni më për ta bërë ndajfolje. Dhe do t'i gjeni vendin, e keni me numrat të caktuara tek kënga. Rapide, i shpejt. Rapide. Quand l'adjectif masculin s'attaque en a,
Mais au féminin, il ne va pas avoir de changement. Nëse mbi emrin në gjinin mashkullore mbaron me e, edhe në femëror nuk do ketë ndryshim. Pra, do të jetë po me e. Që do të thotë, si mashkullore si femërore është një lloj. Pra, mjafton të shtojmë një mo. Sauvage, i egër, tranquil, i qetë, ose e qetë. Evident, i dukshëm, pra, evident. E morëm pak më përpara se si ndryshojmë ndaj foljet kur janë me e në të. Réponse du test, êtes-vous de vrai aventurier? Përgjigjet e testit që kemi bërë më parë, jeni ju aventurier të vërtet? F. O. Coquillage, cabane, fruit, animaux. Zjarr, ujë, guacka, kasole, fruta, kafsh. Do t'ju duam për të përdorur premat kundinor. Por emri kundinor on, tek ushtrimet e mëparshme. Devoir à la maison. Detyr shtëpie. Exercice 2, on part son concept, cahier d'exercice, ushtrimi 2 në faqe 57 fletore së punës, exercice 6, on part son conduite, cahier d'exercice, ushtrimi 6 në faqen 58 cahier d'exercice. C'est ça pour aujourd'hui, kaq për sot. Si vous avez des questions, vous pouvez m'écrire. Pra, kaq për sot, nëse keni pyetje mund të më shkruani. Merci, au revoir.